Shëndetje për juve dhe gjithë shikuesit e televizionit Kanal Pjet. Sot ndodhemi në fshatin Bajic të komunës Drenoasit. Afër vetës kam Valdetën. Valdetja ka nevojë për ndihmën e gjithë vullnetmirëve pasi që Valdetja nga viti 2017 vua nga një sëmundje skleroza multiple. Por që për shërimin e kësaj sëmundje, Valdetës i duhen mjete. E gjithashtu, Valdetja jeton me prindrit e saj, është nën vetushqyese dhe ka dy fëmijë për cilat ajo dëshiron që të siguroj të ardhurat dhe një shtëpi, pasi që në shtëpin ku ajo jeton nuk janë kushtet edhe aq të mira. Mirë po, për më shumë detaje rreth rastit të saj, do të flasim me Valdetën e cila pra sot nga ka pritur në shtëpin e prindit e saj. Valdetja, përshëndetja. Përshëndetja. Si je, fillimisht? Valdoj, gjyshtës në skambi, në të cëpa. Valdete, a na të regon se paga shumë i njoftova publikun se që prej cilit vit e vun kësë mundi, po na të rego ti paga shumë e fjallët e tuja kur e ke fitu kësë mundi, përjetimet e tua, në qëfar kohë, qëka ke qenë atë ko të bo? Mas lindë e zërët, më ka qëfar shumë, ka që shumë. Mas lindë e zërët dhe këmë zëpëllur që kam kësë mundi. Pra gjatë lindjes së djalit të dytë, tu ka shfaq sëmundja. Po. E kam... Kosh kam, më një mund për shërep. Edhe për shpi që mund, që kanë pësej. A bën terapi, Valdete? Po, një ditë për një ditë ja. Terapit kushtojnë? Sa po, kushtojnë? Po, qeveria me pagonë. Terapit. Sa shumë shtajtë me ma, me ble. Qeveria, qëto me mënë, ka pak me një mënë, një asesioni, një pashtjes, në me jo. Pra, merë ndima ka pak prej gjithku. Ka pak, prej gjithku ka pak. A të dalin ato mjete, ato pare, a dalin? Me, me ato lja dal, gjysh, mësë me një mënë qëta. A pak. Që sa ko jeton me printe tu? Vëlloj... Që është... Që është djetë. Dhe më thamë prej lindjes dytë, jeton me printe. Gjështë. Në shtëpin cilën po e shohëm këtu, nuk është në gjendje të mirë. Dhe ti po kërkon që spaku dy fëmijëve tu mi asiguru një të ardhme pak ma të mirë. Për krejt ata që kam vullnet që me të dërgu të holla ose me fillu ndërtimin e shtëpive për djemë të tu. Me pasmijet mirë, pre, këta vëmija, se pre, s'po mon bobo me atë ardhme me të shtrogë. Qështë? Ndërkohë ti e ki vëtëm një motër? Po, vështë një motër e kam. Edhe dy fëmijët e tu edhe dy prindri? Po. Janë shkollë, janë të shëndetshëm, kanë sukses? Po. Vështë ka pasë e mja shërë, kështë ka njëzë për lejtët mi, e në shpi që mojnë. Se, qështë? Lakë zëmë. Që të ndimon për me i kry nevojat e tua personale, me lëviz pak, me dal pak, me qenë se edhe prindrit i ki pak a shumë mosh. Baba, nauna, kurse baba shpim nauna, që shte më një mëjmë detë. Qëka i kishë thonë krejt atyve që puna shiqojnë sot? Po shko më zi më një mosh. Kjo është kamera? Po. Kush ka mundësi me një mu? Një mu sa do pak me mjete që me bëa terapi për më të letësu dhimbje që i ki. Po. Dhe një shtëpi, një kulm për dy djemët e tu. Po. Pas një jetë, pas një jetë. Valdete, faleminderit shumë. Faleminderit të bejove. Faleminderit.
Atëherë, si që edhe e dëgjuat zonjën Faldete, ajo ka nevoj për ndimën e gjithë vullnet mirëve që të siguroj disa mjete për terapi në mënyrë që t'i lehtësohen dhimbjat dhe po ashtu për sigurimin e jetës dy fëmijëve që s'paku kur ata të rritën ta kenë një kulm mbi kokë. Këtu ju përshëndesim dhe Arta në rast se s'ke ndonjë pyetje për të shtuar, ka lulien një studio. Egzona, faleminderit shumë për këtë lidhje direkte. Ne